Përshëndetje, shikus. Faleminderit që keni tregu interes për këtë video. Për këtë video bisedë faktikisht. Atëherë, këtë temë që po e trajtojmë sot, faktikisht është një temë që e kam trajtuar edhe më përpara. Por nga që interesi saj është tepër i madh, ose që në mënyrë të vazhdueshme njerëzit her pas here po pyesin për ta, kam dëshirë që ta diskutojmë prapë bashkë sot. Atëherë, e vrej që në komentet e juve e ke shprehni shqetësimin se përse shofera profesionist kamiona, shlepera nga Kosova, po emigrojnë drejt vendeve të tjera, sidomos drejt Gjermanis. Atër, si çdo punëtor tjetër këtu në vendin ton, me qenë që ka një trend emigrimi drejt Gjermanis, duket që edhe shoferat profesionist janë të ndiku pe këti trendi. Dhe faktikisht janë disa arsye. Janë disa arsye cilat ndikojnë tek ky vendim që ata dhe më thonë vendosin që të transferon me pun në Gjermani. Atëher flasim për arsyen e parë. Arsyeja e parë gjithmonë lidhet me benefitet financiare. Për shembull atje mesatarisht, rruga mesatare e një shoferi të shliperi është diku nga 2500 deri në 3000 euro. Edhe këtu kur flas me këto shprehje, jam duke folur jo në bruto, po në neto, do të thon sa parë në fund të muajit i merr në xhep. Mas janë pagu siguracionet, mas janë pagu gjitha ato obligimet të cilat dalin për një punëtori atje, atëherë nga 2500 deri në 3000 euro prafërsisht. Për një punë, rrëth 8 euro fjallën. Nuk e kam fjallën për një punë ku mund tjetë diku rrëth 9 euro, 10 euro varet nga pastaj nga mali që ai mund të transportoj, nga përvoja punës që ka, kompanija dhe të cilën mund të punën, sepse ka ndryshime. Për shumë vëllajim, ose vëllezët e mi që në Gjermani, meren me këtë punë, edhe faktikisht, për shumë vëllav jam, që nga gushti ka ndryshu kompanin për të cilën punon, edhe të kjo kompania tjetër kuaj po punon të ne e ka rrugën matë nërë, orarin matë shkurë dhe rrugën matë nërë, pandaj varet në herë edhe vendi në të cilën je edhe kështu mërë. Këtu jenë ato farë punë, kur përmendi këto shmime të rrugës jam duke fulën në mënyrë mesatare ose minimale në të cilat një shoferi kamionit atje mund t'i marrë. Edhe kuptohet, sa ma i malë mjeti, ma i malë dhe përgjësia, dhe pas të eshtë ma i malë dhe edhe rruga. Këtu në Kosovë, rruga një shofejt kamionit cilët rrëth 800 dhe 900 euro. Në rastin matë mirë, mund të ketë kompanit të cilat mund t'a kene dhe një mirë, në rastin matë mirë. Por varet nga përvoja e punës e punëtorit, varet nga edhe lloj transportit për të cilin realizohet. Prandaj duket shumë qartë që ka diferencë. Plus që këtu shumica e firmave nuk i paguajnë kontributet pensionale kështu më radh. Prandaj nuk pa im, sepse sinqerisht nuk po ndumi nxerr me kpust kuqe që thonë, më kanë shprehur bukur në Shqipëri, nuk po ndumi nxerr me kpust kuqe firmat këtu, ose punëdhënësit këtu. Po ideja është kjo, shumë e thjeshtë, dhe më thonë diferenca mes kushteve të punës dhe rrogave është një diferencë shumë e madhe. Prandaj, disa bazojnë edhe këtu, dhe më thonë krye ke punë të bazojnë këtu motivin financiar. Një aspekt tjetër që mund të ndikoj që se përse disa po shkojnë jashtë, ka të bëja jo që kuptohet një vend sa më i sigurt nga ana ekonomike,
përveç se t'jep një punë të sigurt, ka të bëjë edhe kontratat. Për shembull, një pjesë e mirë shofera profesionisht në vendin tonë, nuk kanë kontrata punës siç duhet. Çfarë jam ka thëmë? Në qovë që ata smuhen, në qovë se ata kanë do një nevoj tjetër mjekësore, faktikisht nuk është që marrin diçka këtu për kompanive. Me një farë fjale, nuk parasitësh punë, nuk do paguash, shumë e thjesht. Për shkak se janë këto mungesa, sa i përket këty në beneficioneve që ekzistojnë në vendin tjetër, atër shumë nga këta persona vendosin që të emigrojnë drejt këtyre vendeve përëndimore, ku kuptohet që përveç punës, përveç mjetëve më të mira, ata pastaj do kenë edhe këte beneficionin, në qovë si ndodhë diçka në punës, në qovë se ata së murin rëndë për ndonjë arsye, faktikisht nuk do t'jenë personat të cilët do të lije në rrugë. Kurse këtu në vendin tonë, mirësht e dim që në qovë që edhe një polici shtetit, në qovë që së muret, nuk ka sigurim shëndetësorë. Edhe si pasoj, keni pa ndoshta shumë herë në rrjetet shoqërore, që thujnë të ndimojnë filan në personin e caktuar, ka këtë loj së mundje, bla bla bla, e kështu mëra. Dhe më thënë, nuk kam nevoj të ne me imi ju bu spjegacione ma gjatë, asë përgjën të shka që ju dini dhe ma mirësion. Në të arsyja dytë ka të bëj, ja, në qofë se përndo një arsyje, ti keni nevoj urgjente në jetën tonë, marë i ma veti, e humbe punën edhe në vitë shpia. Kurse në këto vendet e tjera faktikisht janë të rregullume këto çështje edhe me anë ligjit. Dhe edhe këtu ligji nuk është i kesh, pra mi marr ju mi lexu kontratat e shoferave, hapitësh çfarë beneficione kanë në letër, por kur vjen puna pastaj për mi zbatu, për t'i konkretizu në vlera monetarë ose për t'i konkretizu në të drejtat e tyne, jemi barazë me cenë. Prandaj, edhe këtu nuk po vazhdoj shumë e full për këtë pjesë. Të gjithë ju që punoni në Kosovë dini për cëra e kom fjallin, ju që punoni jashtë, rrini sa tjesë e mirë fërë tjeni. Edhe, një aspekt tjetër, që ka të bëj orari. Për shambull, ju dini, të gjithë ju shoferat e tonazhin të rëndë, dini që sa i përket shoferave profesionist në vendet e perëndimit, ka një regull shumë strikt se sa një shofer duhet të punoj në javë, sa orë në javë duhet t'i bëhej. Nuk guxon ma shumë se 60 orë, punë në vëllën. Këtu është hajgara jo, është më të vërtet hajgara. Prandaj, edhe në këtë rast, një ndër arsyet pse këta individ po vendosin me emigru ndaj këtyre në drejtim të këtyre shteteve perëndimore, ka të bëjë edhe kjo, respektimi i orarit të punës. Edhe është një punë me jashtëzakonisht përgjegjësi. Ja, ju pi shikoni çfarë mund të shikosh në rrugët e Kosovës, ti shikon një motor ATV këtu, çaj nuk ka punë me kohën e këtë drejtim. Po e ki përbal kalim. Ja, shikoni këto të i kalime tani që ndodhin. Edhe vetëm ju mund të kuptoni më mirë se sa për kushtim, sa vëmendje dhe sa durim duhet që një shofer profesionisti një kamioni të kjetë këtu në Kosovë. Sa vëmendje dhe sa përqendrim duhet të kjetë. Në shtetet e përëndimit, komunikacioni më i qetë, atje më të vërtet zbatohet ligji, edhe shihet qartë. Ju e patë këtë zotnin me traktor, që sa po në përball kaloj këtu, me telefon dorë, plot traktorin si lash, me thikë për para. Iha! Do të thënë, vishruna zëtë. Prandaj, ku po flasim pak për këto tema, duhet ta kuptoni edhe këtë çështje. Edhe më thënë që këtu, si që keni pa dhe në video që unë e kom realizu, deri tani,
për me kon shofer profesionisht në vendin ton, duhet me kon vërtet super shofer, ka së marrë i mabetit. Nuk e diskutojmë këtë qështje. Tani këshyrim, sepse kjo faktikisht qëfar pëndodhë. Kjo ka sill disa beneficioni, ju kam të regu dhe në një video tjetër që kom po, që tani me i kjene shofera profesionisht drejt për rendimit, këta që po mesin këtu, faktikisht ju ka ju hapin mundësi tjera pune. Përse? Sepse duke qenë që ka një munges të shofera, tani edhe firmat jenë vendisu që nuk mundën me po ajdoarë. Për para më për një fjallë goje, ka thonë rritë shmija. Kurse sot nuk është kjo mabet, sot është një mabet komplet përryshë. Edhe unë një firma që jenë në kriz, jenë në kriz sepse nuk jenë ka gjojnë operator të makineve të rënda. Për shambull, nuk po gjenë bageristat zot, sepse ata që kanë me që jenë zot më të vërtet që ta kryin punën, janë tani në një pozicion fantastik, sepse tani janë ata që negociojnë çmimin e rrugës dhe nuk janë kompanitë të cilat bojnë e igarë me ta. Kjo ka ndohë tani dhe me shoferë, dhe me thënë çdo kompani serioze që me të vërtet në Kosovë këtu që është tani dhe dëshiron që mjetet e tyre të barti në mënyrë të vazhdueshme material, ata e dinë që ka nevoj për shoferat të cilat janë serios edhe shoferat të cilat dhe më thënë, duhet t'jen të gasëm për t'i paguar. Nuk ka mo rruga qesharake me të cilat nuk mund është mishtuja asë dy javë të parat e mund. Edhe faktikisht është perspektiva që të rritën. Dhe më thënë, në qofë se edhe është një thirje që pju bot kudo firma dhe ne, edhe nga institucionet të ndryshme, që të rishikojnë pagat e punëtorëve. Duhet të rishikojnë pagat e punëtorëve. Ndryshe, kanë me metë shumë ma pak shofera se sa që jetë tani. Një aspekt tjetër që ka të bëj, për shembull, fundjava. Fundjava, ju si që dini, është shumë rëndësishme për çdo lloj kategorie të punëtorëve. Duke përfshirë edhe shoferat profesionistë. Për shembull, aktualisht në Kosovë, hala firmat nuk e kanë kuptuar siç duhet, që e shtuna duhet të jetë pushim. Marra i mabit, dhe më thënë, e shtuna duhet të jetë pushim. Ne hala punojmë të shtunave. Dhe në qofë se një dit do të emigrojnë në një vend tjetër, kjo do të jetë një ndër arsyet kryesore. Një ndër arsyet kryesore. Mendoni pak të ndërru. Sa të shtuna i ka një vit? A keni mendu njerë? Sa të shtuna i ka një vit? Një vit i ka për afërsisht, her mund t'i ketë 52 javë, her mund t'i ketë 53 javë, një vit. Pra ndaj janë 52 të shtuna të një vit. Pra ndaj në qovë se një person nuk punon të shtunave, i bje që është nëmbi një muje që i sëmë pushim bashkë me familjeve ti. Këtë gjë firmat e din shumë mirë në Kosovë, pra ndaj nuk e bojnë të shtuna pushim, dhe si pasoj i kanë për një muje gjysë ma shumë në veti, bjen që e kanë punëtorin, shoferin, qëfar do të që tjetë, e kanë në punë duke e përdorë për të avancuar për para interesat e asaj kompanijë kuaj po përna. Kjo është jashtë zakonisht të rëndësishme, për momentin unë nuk di kompani të cilat e kanë bu këtë ndryshim, nëse kanë anje ju lutëm mund të ma përmendin e koment, dhe kushdo kompanije cila mund të këtë bukë, të është një kompanije cila është për të lavdëruar. Dhe si që thash që nëse unë vendosit të shkoj të emigrojnë në një vend tjetë, për shansi që është Gjermania, me qenë që unë kam gjithë familjen në tjetë, atër kjo dhe tjetë një ndër arsyet kryesore, sepse edhe unë kam dëshirë që të ri ma shumë me familjen të. Por, aktualisht, është shumë problematikë këtu në Kosovë. Dhe nuk e kuptoj, halon nuk po arrit të kuptoj se si ka mundësi që faktikisht institucionet qeveritare, kush do qofshin ato, se institucionet përkatëse të punës, se merën me të drejta të punës, nuk e di pse nuk janë kanë dërhyn. Jo vetëm me lafe, po me gjoba. Tak, me gjoba. Me gjoba shumë serioze, që t'ja u thejnë kërbishtin, thejnë në Shqipëri, kompanive të cilet
Me pa të drejt mund të detyrojnë punëtorët e tyre që të punojnë edhe të shtunën. Marrë më vete. Dhe më thënë, kjo është një qeshtje e cila është shumë serioze, edhe mendoj që është një ndërqeshtje që faktikisht ndikon që fuqia punëtore. Përveç aty në aspektet që unë përmende ekonomike, kështu më radhje, siguracione, jo pagat më të larta këto, kjo është një ndër arsyet e tjera që ka ndikim kur një person merr vendim për të transferuar në një vend tjetër. Prandaj është një çështje për të cilën sa më herët që rregullohet as më mirë është. Edhe besoj që herët ose vonë edhe këtu në vendin tonë nuk kanë çare kompanitë. Vetëm që besoj për to do të jetë kohë më pastaj, se në momentin që ty tik fushia punëtore, në momentin që ty tik komplet mundësia që ti të kesh punëtor sa më të kualifikuar, atëherë mirë pafshim. Se çfarë ndodh? Ndodh kjo që mund të kesh për momentin punëtor të kualifikuar, mjafton që ti ikin disa jashtë, pastaj disa tjerë që ti mund t'i kesh, mund të kenë ata që fëmia tyre dalin jashtë, vjen një moment thonë aty çfarë? Po kam punuar, nuk po duam edhe mendaj të shtëpia. Dhe është një lloj zinxhiri, është një lloj hallke zinxhiri të jashtëzakonshme, e cila mund të dikojë në mënyrë të jashtëzakonshme që këta, dhe më thënë që jo vetëm të humbasësh për shumë një punëtor, po faktikisht ke mundësin që pastaj të humbasësh edhe një zinxhir të punëtorëve të tjerë. Sepse çdo babaj cili mund tjetë punëtori një firme sot, mund tjetë një shofer i zoti, ka shumë të ngjarë që edhe fëmija i ti në të armen tjetë edhe një shofer i zoti, që mund të kontribuaj pratë kompaninet e cilën është duke punu babaj ti. Por në momentin që del jashtë, harrojeni, është një fuqi punëtore zdisafisht faktikisht që emigron në vendet e tjera, edhe pastaj për t'i rikthy këtej duhet të bësh oferta shumë më serioze se sa shtetet e perëndimit. Dhe unë mendoj që kjo është diçka, një luftë thjesht e humbur sa i përket kësaj çështje. Prandaj kjo është opinioni im. Edhe një herë ju kam spjegu që unë nuk kam paragjykime qoftë për ata që vendosin të rrinë këtu, po qoftë edhe për ata të cilët vendosin të shkojnë në një vend tjetër. Në fund të fundit, se cili individ vendos vetë ku ta kaloj jetën e ti. Mendoj kushdo tjetër i cili mund t'i paragjykoj këto farxhanash, është thjesht një person naiv, i cili nuk e kupton as elementet bazë të drejtave të njerëzve, që në fund të fundit se cili individ ka të drejtën të jetoj kuptoj. Më thënë, nëse do me jetu në Kosovë, rrivla, nëse nuk do me najt, u dha marë. Nuk ka të bëj më thënë, është një qeshti që i takon qësë se cilit. është një vendim personal. Kështu të ndërëm, prandaj shpresoj që në disa pikat të shkurta kam qenë i qartë edhe ju keni arrit me kuptu ma mirë pak edhe krizën jashtëve që a i bo në kjo autobusit vetë e ma apot qamë halë atë dosma e përvazhdojnë. Shikoni gjendin e rrugëve që kemi këtu. Të gjithë ju që jeni në diaspore dini shumë mirë, a, se çfarë gjendje rrugëve është atje. Edhe në një koqa shoferat të cilët kanë emigru, që kanë punu dhe të kompania tjetër ku kam qenë, por edhe të kompania aktuale që jam, që kanë qenë shoferat mirë, persona me shumë aftësi,
shumë specialist në shumë drejtime. Pra përveç kamionave me tonazhit rond, kanë ditë me punu edhe me bagera. Edhe në ti me punu me lugën ngarkus, shkarkus, ka raste kur nuk i kemi bageristin ton ngarkun e vetë. Por, ja, ky është realiteti. Ky është realiteti. Stacione edhe njëta situatë është edhe në Shqipëri. Edhe atje shoferat e tyre shkojnë shumë në Itali, në Greqi, kështu me radhë. Pra janë disa kompani, sinqerisht, nuk jam i mendur disa kompanive. Për shembull, tani s'po du mjau për mend men, ose s'po du mjau po reklama. Por nuk jam i mendur për shembull, sidomos ata që vozitin shlipera, ju e vreni që shumica e tyne shofera, nësi ju i vreni në vëmendje, shumica e tyne janë në moshën 60 për pjetë. Shohet, unë një një kompani, s'po du mja për mend emrin, që shumica e shofera të tyne që vozisin shlepera kanë këte moshën. Kanë edhe 2-3-3, për shambull që mund t'jenë 25 dhe 30 vjesh, pa ta tjertë janë komplet rrëth 60 vjes. Ata mund punojnë edhe maksimumi ajde punojnë këndej 65 ose 70, pastaj rrinë të shpijet. Edhe pastaj kjo është diska që do të ndikoj, do të ndikoj, se sa ma pak të ri që ka, asë me pak mundësi që këta të ri ti profilizosh në post zanateve që ata mund të kemë. Edhe kjo dhe të thotë që do të ketë ma pak shofera toftë. Përshan edhe 10 vjeqarin që vjen, du të prologrejt një këta, sa për i tyre dalin pension, i ke pastaj të tjerë që po ikin, minus, minus këta, minus ata, minus ata, minus këta. Edhe, po, po, po. Si do qoftë një gja mund t'jam jam i sigurte që kjo situatë nuk është krijuar nga klasa punëtore. Në më thënë, klasa jonë punëtore nuk ka faj se përse është krijuar një situatë tani, ku gjithë punëtore të kualifikuar të disa zanateve të ndryshme, dëshirojmë t'ja shkelin për me përëndim. Andaj, mos u habitni nëse ndo një dit do t'ju paraqitna me nëj video, me nëj kamion atje edhe ju thom kuden tag, majnë herën unë damen sepse mund të ndo, mund të ndo. Ani unë që kom krejt familjen atje, vlasnit, uff ma ko laj si qdo kusht tjetër. Të më thonë, të na e shpërdojmë një shpreje, po në hajtë saj e ka veshken e nëzet, edhe dhone kam, në këte drejtime kam veshken e nëzet, dhe më thonë, kam bështetjen e familjes, në qofë se unë e vendosit të transferoa në një vend të perëndimit, si që është për shambu Gjermania. Me qenë që tashme kam vlezit e mitë të cilët ushtrojnë të njëjtin profesionat. Ja ja kon tregune rrugën e Volljakës në ngjitje. Shumicën e kohës më duket se ja kam treguar në zbritje. Çështoj
po, duket disa herë ja u kanë treguar në gjitje, ju kanë rënë sy për logu i jashtëzakonshëm që gjendet anës rrugës, edhe kështu më rrëva. Ja u kanë treguar, ja u kanë treguar. Ja duhet kem kujtës, këta e në dy individ me kufizime. Duhet të kem kujtës në rrugë. Të lëqenë kur vine këto anë, sepse kur zbresë, ka malet të dëshanit për bal edhe shikoj shumë bukur për i pikduit shiet qartë reljevi tyne lartësia del në pa në mënyrë të qartë është një pozicion nga i cili nga i cili shiet edhe fshatim po bergja vokshit jemi fix për balë të në edhe madhe ku të linë djelit e na fix nga kjo në bjeneve këtu është fix në lindje atje jemi në përëndim ja po bergja në këtë rast është me njerë mrapa shpinës të kështu djeli ku të linë nga kjo në me gjesë këtu mund të shikoni kershat që janë të këti mali këtu këtu ma për para edhe para luftës ka pas gurthyse ka qenë baze asfaltit kështu me rama prandaj është një vend që besoj edhe për dekadat e tërat që vinë do të shërbej si bazë për nxjerrjen e zhavorit që do të përdoret për tër rrugët e Kosovës dhe për tër ndërtesat edhe shtëpitë e Kosovës. Okej, mish, po ju përshëndes edhe njerë nga kjo pamje fantastike sepse këtu tani bën zhurmë, blababababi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 b